азия през Ришка. Сърце, юридъм гюде економике иште и гирариве, пореде аз куш, пътуесе, но иште аз да диен, да аз да ширен, че тъ контрибонте ме такса, ме тарифа, пър, шърбиме, до е флора на пастрин. Промосфори върке. Dhe kjo ishte një vetije që nuk u krijua me dhunë, por u krijua me ndryshimin e hapësirës, ndryshimin e trajtës dhe cilësisë së hapësirës ku zhvillohet veprimtaria e biznesit. Kujtohet një herë kur ne filluam të pikturonim, të transformonim pasadat të palatët, që ishte hapi parë drejt vendosit një lidhje mes individit dhe qytetit. Dhe ishte ngjarje parë që bëri hapi një debat jo ushtësisht politik midis njerëzve për gjyrat. Në një rrugë, në rrugën në qërëshyrë, Muhammed Gjëdeshën, një trektarë po ishte ato grilla dhe rënda dhe të mëshme që i kishin të gjitha dyqanët që kur ngrydeshin ishin si burg. Po ishte dhe po vetë, i kësa i dhe prezentonë një vetratë, transparent. Dhe unë e pyetë e nësh, pse po heqë? Jo, se po e bëve vetratën i përsh, i e sigur që nuk do të aftë të vetë. Jo, e të bëndinë në rrugë është e sigur. Në fakt, në rrugës kështë ndodhë razit tjetër, përveç se rruga ishte transformuar nga ndryshimi i fasadës dhe nga shtrimi i trotuarit. E madje ende si që mbjellë pendë. Filluar të shtrosh në tërëtë. Qëfar jetë ndjejtë, qëfar jetë siguria të i rektarit? Gjë që në fakt ndodhi dhe ndodhë të vazhdimisht me të gjithë tjerët sa po transformoj cilësia estetike e mjedisit. Jetë siguri pikrisht fakti që kaloi nga erësia dhe zëmësia në drit dhe në transparentës. Dhe e njëta gjë mundësuhet për shumë e shumë rastet tjera kur unë kam pas mundësi që të shohë vetë se si njerëzit kanë reaguar në njërë qërësisht të ndryshme për shkak përmirësimit të cilësisë së mjedisit. Ashtu si kundër mundësuhet dhe për ju. Ju e jeni keni një sjellje të caktuar këtu, në këtë mjedis, e të sigur që nuk do ishte një sjellje një mjedis të shkatruar, ose të degraduar, ose jo se do ishte një sjellje brutale, por ishte një sjellje më shumë më mos përfillëse në mjedis. Një mjedis cilësor dhe estetikisht i përqyshëm, e mbrondet vetën nga njeriu. Shumë herë më tepër, se sa një kompani pastrimi mund mbroj një mjedis estetikisht përmëqysh. Dhe pastaj, vazhduam me qëllimin amësirë publike për të ardhur tek konkurset dhe vëndare, tek planet e zhvillimit, tek objektet e reja në konkurset në vëndare, dhe të një rritje tërësore e tipsisë zhvillimit në të qytetë. E fundi gjë që do thosha duke pritur pastaj pyetjet tuaja, që besoj do ta bëjnë shumë interesant vazhdimin, është që sot ka një fakt të thjeshtë që pronat, shtëpitë tuaja, që janë
prindër, parlament. Dhe çdo pronë tjetër në Tiranë është stërfishuar në vlerë për shkak të transformimit të qytetit. Për shkak të transformimit të hapësirës publike. Dhe në rast të sot, Tirana, pronë Tiranë ka një vlerë shumë më të lartë se sa në çdo vend tjetër. Kjo vjen si rezultat i faktit që ka shumë më tepër kërkesë, sepse Tirana është një vend shumë më i jetueshëm se sa çdo vend tjetër dhe shumë më drejt se çdo vend tjetër për një mijë arsye sigurisht. Por një arsye themelore është se është një qytet i transformuar ku gjithkush e ndjen, e percepton, e prek faktin se transformimi vazhdon dhe se rruga e transformimit është një rrugë e mirë projektit. Duke mbyllur, unë kënaqem shumë që pash për një pedagoge që më priti bashkë me tjerë, bonë, që ka përmuar me mua dhe me ne në bashkinë e Tiranës në zyrën tonë të projektimit dhe që ka qenë një nga protagonistët e një pjesë të rëndësishme në transformimeve që ne kemi sjellë në organizimin dhe në projektimin e hapsirës e zhvillimeve urbane dhe shpresoj shumë që është nga këtu dalin të tjerë si Bona që ne kemi projektus urbanist dhe arkitekt që ka një sens bashkohore të zhvillimit dhe kuptojnë prirjet e gjithashtu rrugët, din rrugët për me cilave të jetësojnë këto prirje qëllime. Që dhe sot Tirana është një qytet i cili parësisht problemeve që ka e përsërisht një shkallë caktuar, por si çdo qytet tjetër, kërkon një sfidë, pikërisht sepse kërkon një cilësi shumë më të lartë se dje të kuptimit dhe të projektit. Për të nesërë. Gjë që më përnë shpesherë qeshë kur të gjojë që të lasën për plane urbanistike, për plane kështu e plane kështu, pa dhjithë fare se shtonë. Dhe pa kuptuar fare se në fakt, se kushë në fakt sfidat jone në zhvillimit. Sfidat jone në zhvillimit dhe zhvillimit që ndrushëm dhe i integruar në zhvillimit urban, ekonomik dhe social. Që ose të treja këto nuk shihen bashkë, që dhe nuk funksionojnë bashkë, atëherë nuk kemi zhvillim të qëndrushëm, por kemi zhvillim të aty për atyshëm, me pasoja degraduese, të paparashikueshme për mjedisin natyror, për mjedisin social dhe për mjedisin ekonomik. Në botë shikoni që a ndodhë në kufit e Tiranës administrative e korpuzëve një për shumë. Së aty fillon një tjetër njësi administrative e farka. Dhe të shikoni se si ka një zhvillim, sa i është një në fjallë ka një zhvillim, ka një zhvillim, por qëfar zhvillim? Palate pas palate që po zënë vëndin e ullime duke e këthyre kodrë në mëndër një kodrë palatë. Sigurisht që aty bëtë fjallë për investime, sigurisht që aty bëtë fjallë për shike dhe për plerje, sigurisht që aty bëtë fjallë për një zhvillim ekonomik të një teritori, por është një zhvillim që ka pasoja degraduese shumë të rënda nesë për mjedisin
natyror të janë të qarta. Tani, për mjedisin social është e qartë se në një territor ku palatet në gjithë njëra pas tjetrës pa asnjë infrastrukturë, pa as infrastrukturë nën toksore, as infrastrukturë sociale, fillon getoizimi i atij komuniteti dhe lindin ato bombat sociale të periferive që janë fenomenet njohura për këtë lloj zhvillimi, të cilin bota e ka praktikuar përfundimisht sot. Ndërkohë që zhvillimi që ndryshme në diçka krejtë, për njëjtë për këtë pjesë,